Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga zemra dhe ju urojmë mirëseardhje në emisionin ton të radhës, pra në kandilin e diturisë, duke uruar një mirëseardhje të përzemërt në emisionin ku drita e diturisë dhe udhëzimit drejton shpirtin dhe mendjen tonë. Ju lajmërojmë pra se sonte jemi si edhe në 2 javë të më para që ishim live me doktor Bashkim Aliun. Sonte do të kemi rastin të ndëgjojmë lidhur me një temë ashtu siç po e shihni edhe në ekranet tuaja, rinia, mërgimi dhe optimizmi. Këtë bisedë do të ndalemi tek shembujt e ndritur nga jeta e Jusufit a.s. dhe e Muhamedit a.s. të dy pejgamber që përjetuan sprova të mëdha, largime nga vendi dhe mërgime, po që nuk humbën kur të besimin dhe nuk humbën kur shpresën në Allahun e Madhreshëm gjatë gjithë atyne dhe atë sprovave që i kishim. Pra, qëndroni me ne në valët e emisionit ton Kandili i diturisë, i cili po transmetohet drejt për drejt në TikTok tek emri Shpëtim Sjarina, por gjithashtu edhe në Facebookin tim personal Shpëtim Sjarina dhe në YouTube Radio Dituria e Islame. Pra qëndroni me ne për të ndriçuar bashkë zemrën dhe dritën e diturisë. I themi pra një mirëseardhje të përzemërt hoqës Bashkim Aliu. Asalamu alaikum efendi dhe mirësjellje. Wa alaikum salam, paqja dhe mëshira Allahu qoftë mbi ju dhe gjithë ata të cilët para janë duke na ndjekur në këto momente dhe mirë u gjej. Një përshëndetje të veçantë për ju dhe gjithë vëllezërit dhe motrat tona që në Londër, pra prej këtu prej Zvicrës. Allahu ju shpëleft dhe për prezencën tuaj edhe në këtë javë, siç ka qenë edhe në javët e mëparshme. Shpresoj që keni pasur një ditë më të lehtë sot, apo të përditshme. Falë Zotit, alhamdulillah, ditët I kemi të mbushura krejt, por kur jemi me aktivitet, ajo tregon se jemi të lehtësuar, fakt. Dashur Allahu që të jeni të lehtësuar gjatë gjithë jetës tuaj. Pra, siç edhe e lajmërova, tema për sonte është rinia, mërgimi dhe optimizmi. Po, ashtu do të po, I kemi ngërthyer aty, kemi përmendur fakt 3 nocione, 3 terme: rinia, mërgimi dhe optimizmi. Krejt kjo për shkak se janë të lidhura me njëra tjetrën. Në fakt flasim për rini, sepse rinia është pasuria më e madhe që e posedon populli ynë, dhe përgjithësi muslimanët, për shkak se muslimanët dallohen me atë se kanë një rini të shëndosh faktikisht, dhe e kemi në disponim një rini e cila ka një forcë për të bërë ndryshime, dhe në përgjithësi popujt musliman dallohen me atë se janë popuj që njihen si popuj të ri, jo si popuj pleq. Në të kuptim popuj të ri edhe pleq është qëllimi kur nuk ka lindje, kur bie nataliteti dhe shtohet mortaliteti dhe njerëzit plaken, ndërkaq pak lindin, atëherë thuhet se ai popull faktikisht është plakur. Ndërkaq te muslimanët është e kundërta, fal Zotit, pra muslimanët ende njihen si popuj të ri, kështu të themi me rini, pra, që kanë një përqindje të madhe të popullatës të ri, dhe kjo rini është pasuria më e madhe në fakt e muslimanëve, në përgjithësi e popujve. Nisur nga ky aspekt, ne çdo herë pra e theksojmë çështjen e rinisë, edhe për atë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ashtu do thot edhe ai e ka potencuar, e ka theksuar çështjen e rinisë. Edhe ai e ka vënë në spikam çështjen e rinisë dhe e ka paraqitur atë si motor të ndryshimeve në shoqërinë në përgjithësi. Edhe nëse shihet jetëshkrimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
do të shihet se rinia ka pasur një rol kyç në jetën e tij. Për atë pra edhe ne e potencojmë apo e theksojmë rinin, po në të njëjtën kohë e theksojmë edhe mërgimin ose largimin e njerëzve nga vendlindja, faktikisht për shkak se në kohën e fundit jemi duke u ballafaquar me këtë fenomen. Në fakt, jo vetëm kohën e fundit. Ne ka disa dekada me radhë si popull që ballafaqohemi me këtë fenomen. Edhe më herët pra, kur prindërit tanë kanë qenë të ri, faktikisht janë transferuar këtu në Perëndim, edhe sot shohim se kemi një mërgat të madhe, faktikisht kemi një numër të madh të shqiptarëve dhe muslimanëve përgjithësi në mërgim, që do të thotë se kanë lëvizur, janë transferuar në Perëndim. Por në kohën e fundit, flas për ntrojet tona shqiptare, kemi po ashtu një lëvizje të theksuar në veçanti të rinjve, të cilët janë duke ja mësuar gjermanisë, por edhe vendeve tjera evropiane. Dhe nga ky aspekt duhet ta analizojmë faktikisht këtë fenomen dhe duhet t'i qasemi këtij fenomeni. Ndërka që kemi përmend edhe çështjen e optimizmit, se shikoni, as asaj se një pjesë e madhe e të rinjve do të thotë shkojnë në Perëndim. Tash nuk e dim ne se si do në të ardhmen si do të zhvillohen gjërat, a do të ngelen atje, a do të kthehen përsëri, po megjithatë ata nuk janë shkëputur nga vendlindja, vazhdojnë edhe të jenë në vendlindje, po në të njëjtën kohë edhe të shkojnë në Perëndim për të punuar për momentin. Është me rëndësi që ne ta theksojmë çështjen e optimizmit, në të kuptim që mos i humbim shpresat dhe mos dëshpërohemi, mos na kap pesimizmi pse të rinjt tanë shkojnë në Perëndim. Kjo është një, dhe e dyta, t'u japim instruksione të rinjve tanë se si ta shfrytëzojnë kohën në Perëndim në fakt. Ky është një fenomen që ne nuk mund ta ndalojmë. Do të thotë, nuk mund të themi se do t'i dalim para dhe do ta ndërpresëm çështjen e migrimit apo të largimit të njerëzve, të veçanërisht të rinisë për në Perëndim. Për shkak se çdo njeri kërkon kushtet më të mira për jetesë, kërkon një fitim më të mirë, kërkon shumë gjëra tjera, dhe derisa ti në vendlindjen tënde nuk ke mundësi ti realizosh këto gjëra, nuk ke mundësi t'u plotësosh, është e kuptueshme se do të ndodhin këto fenomene. Mirë, po ajo që duhet ta bëjmë ne është që t'u japim instruksione, që t'u flasim, t'i këshillojmë se si ta shfrytëzojnë Perëndimin. Fakt, pra, vendin ku ata shkojnë. Për shkak se realisht prej Perëndimit ka shumë gjëra që mund të merren. Veçanërisht në aspektin e zhvillimit teknologjik, po edhe shumë çështje tjera që kanë të bëjnë me punën, me përpikmërinë e kështu me radhë. Pra, ka gjëra të cilat ne mund t'i diskutojmë dhe duhet t'i diskutojmë faktikisht me të rinjt tanë dhe t'u japim instruksione se si ta shfrytëzojnë qëndrimin e tyre në Perëndim. Në fakt, kjo që e themi ne tash, pra, se si ti këshillojmë apo çfarë instruksione t'u japim, nuk është diçka e re. Ne kemi shembuj edhe në historinë islame, po në të njëjtën kohë edhe në Kur'anin famëlar kemi rrëfime nga pejgamberët e mëparshëm që flasin se ata kanë ditur ta gjejnë veten e vet edhe jashtë vendlindjes së vet. Pra, këtu është poenta. Nuk është kjo që e themi ne diçka e re, por është diçka që ka ekzistuar në fakt dhe ka një bazament, ka një, kështu të themi, një arsyetim se ne kemi ku të thirremi për t'u dhënë instruksione atyre. Për atë, këtë që e themi faktikisht buron nga vetë Kur'ani famlar, buron edhe nga praktika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se si ne të mobilizohemi për t'u dhënë instruksione të rinjve tanë
që atje ku gjenden, në fakt pra jashta vendlindjes, jashta adheut të tyre, kudo që të gjenden, të jenë produktiv dhe të mund të shfrytëzojnë gjërat si duhet. Do të thotë, jo të humben shpresat, jo të mendojmë se përfunduam, por të kemi çdo herë kemi diapazon më të gjerë për çështjen dhe çdo herë të shohim pak në horizonte më të gjera dhe të presim faktikisht rezultate pozitive nga çdo situatë e cila krijohet. Dhe ne në fakt në këtë drejtim nuk duhet të shkojmë pas, pra nuk duhet të stagnojmë edhe të kthehemi prapa, por duhet të ecim përpara. Për shkak se disa fenomene ne nuk mund t'i ndalim, mirë po duhet të mundohemi që të shfrytëzojmë nga ajo që ndodh, të shfrytëzojmë atë që mundemi dhe ta kthejmë në favorin tonë. Kur jemi të çështja e të rive, pra rinis, emigrimi në perëndim, dhe tash si ne të shfrytëzojmë nga kjo, duhet të kthehemi në historinë e lavdishme realisht të asaj që na ka mësuar Kur'ani famlar për Jusufin alayhis salam. Mos mendojmë nëse të rinjt tanë tash largohen prej vendingjes, shkojnë në Gjermani apo në vende të tjera dhe çdo gjë përfundon. Çdo gjë është e mbrapsht, çdo gjë është e dëmshme për ne. Jo, por ne të shohim se si duhet ata ta kuptojnë këtë çështje në fakt, pra. Rinia jo. Pse? Po e kemi rastin, e kemi shembullin e Jusufit alayhis salam. Çka do të thotë kjo? Jusufi alayhis salam, siç keni patur rastin apo kam patur rastin gjithë, pra edhe të lexojmë për të, po edhe të dëgjojnë shumë ligjërata, pati shumë peripeci në jetën e vet. Spari e morën vëllezërit dhe u munduan që ta eliminojnë, duke e gjuajtur në bunar dhe duke u kthyer babait që i thonë se e ka hëngër ujku. Mandej u nxor prej bunari, u dërgua në Egjipt, atje e shitën si sklav, ndodhi të gjendet në pallatin e mbretit, pra në pallatin e udhëhecit të Egjiptit, dhe ati pat përsëri shumë sprova Jusufi alayhis salam. Me gruaja e mbretit tentoi që ta çojë, ta dërgoi në mëkat. Megjithatë Allahu xhaleshanu e mbrojti dhe Jusufi alayhis salam arriti të dalë fitimtar prej këtyre sprovave. Tash, mandej u fut në burg. Përsëri Allahu xhaleshanu edhe prej burgu e liroi. Ajo që duhet të mësojmë ne nga historia e Jusufit alayhis salam është se e para ai nuk këto peripeci që i ndodhen nuk ishte në vendlindjen e vet, nuk ishte në vendin e vet, nuk ishte me familjen e vet, ishte i huaj, në mërgim. Ishte në një vend që nuk ishte qenë më parë. Ishte me njerëz të huaj të gjithë. Por, krahas asaj, ai nuk e mbylli faktikisht atë ambicjet e veta, nuk i mbylli. Nuk i dha fund konceptit të tij për jetën. Nuk e pa veten se un jam i humbur, por çdo herë kishte mbështetje në Allahun xhaleshanu. Dhe çdo herë shihte për një ditë më të ndritshme në jetën e tij. Dhe ndodhi ajo që ndodhi, dhe Jusufi alayhis salam, nga një i burgosur, nga një sklav, nga një person ndaj të cilit bën komplot vëllezrit e tij, u kthye në pallatin e mbretit, u kthye si ministër, pra ministër i ekonomisë dhe thesarit, nëse mund ta quajmë me gjuhën e sotme. Do të thotë, kemi të bëjmë me një person, me një të ri, pra, i cili u përbus, në fakt, u shantazhua nga vëllezrit e vet, tentuan mbi të bëjnë komplot, atentat fakt, pra, ta eliminojnë, pastaj kaloi në një vend tjetër, atje shitën si sklav, pra sklav, por edhe atje ra në konflikt, në fakt, pra, u sprovua
me një grua e cila ishte shkak që ai të shkojnë në burg. Dhe në fund Allahu xhaleshanu përsëri i ndihmoi që ai të del prej burgu dhe jo të kthehet punëtor i thjesht, jo të kthehet skllav, po të kthehet tash pra çka, të kthehet pra ministër në pallatin mbretëror. Shikoni, dhe të bëhet njeriu që do ta luaj rolin kryesor me resurset e mbretërisë në përgjithësi. Atë ëndrrën që e kish parë mbreti dhe ky ja sqaroi se 7 lop të maj me i hanë, 7 lop të likshta dhe e kundërta, u tregoj pra komenti ti për atërën ëndrrën ka qenë se do të vinë 7 vite shumë të begatshme dhe në atë kohë duhet bereqetit mlidhet dhe të ruhet, mos të harxhohet sepse do të pasojnë mandaj 7 vite të thatësisë dhe skamjes kur nuk do të bëj toka bereqet, nuk do të ketë bereqet dhe duhet të shfrytëzojnë atë bereqet të cilin e kanë shfrytzuar apo e kanë mbledhur në këto 7 vitet e mëparshme. Do të thotë, Jusufi a.s. edhe pse ishte në vend huaj, edhe pse u ndodh si skllav, edhe pse i pati të gjitha këto peripeci, me gjithë atë, në fund u kthie çka pra ministër, një nga figurat kryesore. Ky është një mësim i madh për të rinjt tanë, flas për të rinjt musliman shqiptar, veçanërisht, të cilët pra jam mësin perëndimit, jam mësin gurbetit, jam mësin Gjermanisë e vendeve tjera. Nuk duhet mendojnë se ata përfunduan edhe nuk duhet ta mbyllin të ardhmen e vete vetëm që unë diçka të përfitoj, në kuptimin material, por duhet të shohin më larg se aq. Pra ju shkonti në një vend ku realisht janë edhe vende të mundësive. Nuk duhet ta shohësh, ta konsiderosh veten tënde vetëm një rrok për ta marrë, jo, por duhet ti gjurmosh të gjitha mundësi, ti shfrytëzosh të gjitha mundësitë që të jepen që në atë vend ku janë vende të zhvilluara, por ndryshe të përfitosh nga ajo që ofrohet në atë vend. Për precizitetin punë, teknologjia, principialiteti në shumë gjëra, pra mos zhagitja e gjërave, të qenit i përpikt e kështu me radhë, pra të përfitosh ti edhe përvoj nga puna që e bën, të përfitosh nga mundësitë që të jepen në atë vend, veçanërisht për shembull Gjermania si një vend i zhvilluar ose Zvicra ose vende tjera, të përfitosh nga të arriturat e atyre në organizimin e jetës në përgjithësi të qyteteve, në organizimin e shoqërisë, në aspekte tjera që kanë të bëjnë me jetën e përditshme të njeriu e kështu me radhë, në mënyrën për shembull të mbajtjes pastërtisë nëpër qytete, jo siç ndodhen nëpër vendet tona e kështu me radhë. Do të thotë, mundohu të rinjt tanë duhet pra në këtë drejtim të përfitojnë nga vendi ku janë. Ke shkuar atje, atëherë pra përfito. Mundohu të thithish sa më tepër diçka që është e dobishme, diçka nga e cila ti mund të kesh dobi dhe pastaj këtë dobi t'ja transferosh popullit tënd. Dhe me këtë dobi të kthesh përsëri në vendin tënd dhe nga ajo që ke përfituar, nga përvojat që ke marrë, nga ajo që ke arritur ti ta gjurmosh aty të kthesh edhe t'u bësh dobi. Jusufi a.s. nuk ishte vendas në atë vend ku shkoi në Egjipt. Ai nuk ishte në lidhje familjare me mbretin e Egjiptit. Ai nuk kishte dikët vetin aty. Por pra, ai i tregoi aftësitë e veta, e demonstroi besnikrinë e vet, i tregoi pra afinitetet e veta dhe arriti me ndihmën e Allahu xhaleshanu që të bëhet ministër. Kjo nuk është ndaluar as për ne, as për të rinjt tanë. Nëse dallohen, nëse e theksohen në për shumë fusha të ndryshme, nëse i tregojnë aftësitë e tyre, nuk është patjetër ai të ngelet punëtor çdo herë. Ai mund të arrijë shumë lart pra të ngjitet në atë shoqëri. Për shkak se në perëndim në përgjithësi e vlerësojnë talentin, e vlerësojnë aftësinë. Shikoni vetëm një shembull do t'ju jap këtu në Zvicër për shembull, po edhe në vende tjera. Ka shumë ekspert të IT-s që vinë prej Indie. Edhe prej vendeve tjera, me njëherë u japin dokumentacionin. Pse u duhen ekspert të atij.
do të thotë i shfrytëzojnë të arriturat e atyre. Për atë të rinjt tanë, çështja e mërgimit, largimi në Gjermani, duhet shfrytëzohet dhe të kuptohet edhe si një shans për të përfituar nga ajo që ofrojnë shoqëritë perëndimore. E jo të konsiderohet thjesht vetëm për të shku se nuk kam çka bëj në vendin tim, edhe nuk i kam kushte dhe shkoj të fitoj diçka, pa ndoshta edhe nuk kthehem më. Jo. Shikoni, Jusufi a.s. pastaj u takua edhe me babain e vet. U takua edhe me vëllezrit e vet në përgjithësi. Patën dobi familja e tij dhe populli i tij, pat dobi pastaj prej pozitës që ai e mbante. Do të thotë ai nuk e harroi familjen e vet. Krahas asaj që ja bën ata, përsëri u takua me babain e vet. Do të thotë, nëse e lidhim apo e bëjmë një ndërlidhje mes të përvojës së Jusufit a.s., historisë e tij dhe gjendjes tonë të sot me trive tanë, ata duhet ta marrin shembull Jusufin a.s. për tu avancuar dhe për tu ngritur këtu në perëndim kudo që të gjenden. Por atë nuk duhet t'i humbin shpresat, nuk duhet të bëhen pesimist, por duhet t'i shfrytëzojnë të gjitha mundësitë që i jep shoqëria perëndimore për të absorbuar sa më tepër, për të përfituar sa më tepër, për të ngritur në shumë aspekte tjera, për të qenë do të thotë një faktor i rëndësishëm edhe këtu në shoqëri, për në të njëjtën kohë pastaj tërë këtë bagazh për ta marrë me vete dhe për një kohë inshallah kur të kthehen në vetëlindje të mund që edhe vendi jon, atdheu, shoqëria jon atje të përfitojnë nga ajo që bijt e tij kanë arritur të marrin, të absorbojnë dhe të mësojnë në shoqëritë e zhvilluara perëndimore. Kështu duhet ta kuptojmë mërgimin, kështu duhet ta kuptojmë transferimin e trive tanë në veçanti pra në perëndim, dhe nuk duhet të jemi pesimist në këtë drejtim. Ne duhet të shfrytëzojmë të gjitha mundësitë që na jepen, çdo benefit që na jepet, çdo mundësi për të ngritur që na jepet, çdo përvojë që na jepet, e pastaj këto t'i marrim edhe t'i transferojmë edhe në vendet tona. Për shkak se shikoni, në përgjithësi Islami e preferon edhe e pranon përvojën e mirë të popujve tjerë në fushat të cilat nuk bien ndesh me besimin. E kemi rastin për shembull të luftës së Hendekut, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përfitoi nga përvoja e persianëve në luftë. Do të thotë, arabët nuk e kishin tradit, nuk dinin çka është në atë kuptim, nuk e zbatonin atë që të hapin hendeqe nëse ballafaqohen me një armik që është shumë i madh në numër. Kështu që në mesin e muslimanëve ishte edhe Selman Farisiu prej Persie. Dhe kur e pasi ushtria idhujtare ishte shumë e madhe në numër, i propozoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të hapin një hendek nga ajo hapësira apo nga ai vend ku mendonin se aty do të vinin ushtarët e armikut. Kështu që viset apo vendet tjera ishin kodra dhe aty ishte rënd ata të deportojnë. Pejgamberi alayhis salam e dëgjoi me vëmendje propozimin e Selmanit dhe kur e pa se është i dobishëm, e pranoi dhe muslimanët hapën hendeke dhe fal Allahu xhaleshanuhu. Pastaj pra mençurisë që treguan ata, kësaj taktike të re të luftës që nuk ishte njohur në mesin e arabëve, çka ndodhi pra, ushtrit u zbrapsën. Shikoni pra, këtu shihet Islami përfiton, muslimanët përfitojnë dhe Islami i nxit muslimanët që të përfitojnë. Vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përfituar nga përvoja e tjerëve. E tash edhe muslimanët tonë, pra pasarësit, do të thotë ndjekësit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, veçanërisht rinia jon, duhet këtë formulë ta zbatojë sot në kohën tonë kur shkon në perëndim. Do të thotë, ke shkuar se ke shkuar atje, mos e ço kohën kot, mos e humb kohën, mos u merr me punë të pavlefshme, me punë të kota, me punë të padobishme, por mundohu të shfrytëzosh nga shoqëria ku ti jeton. Sepse në Gjermani, për shembull, ka shumë aspekte që ti mund të përfitosh, mundohu të përfitosh, mundohu sa më tepër të marrësh prej atyre. Kjo ka qenë vetë edhe rruga e pejgamberit alayhis salam. Suneti i pejgamberit edhe këtu shihet. Suneti i pejgamberit nuk është vetëm sunetet ti falish, është edhe në këtë drejtim, do të thotë përfitosh nga përvoja e
popujve tjerë përvoja të mira të tjere dhe që mund të të bëjnë edhe ty dobi. Dhe pastaj të kthehesh në vendin tënd. Pra, kjo mund të jetë edhe një mundësi kjo e largimit të njerëzve, apo kështu themi e shkuarjes në perëndim. Veçanërisht në Gjermani. Mund të jetë edhe një mundësi realisht, një shans, pse? Që të përfitojnë e pastaj të kthehen edhe me të vërtet edhe vendet tona të kenë dobi nga përvoja që bijtë e tyre apo bijtë e tij i kanë përfituar pra nga qëndrimi në mërgim. Do të thotë Jusufi a.s. që përmendëm është një shembull, edhe pse ishte i huaj, arriti të bëhet ministër. Po, nesër edhe ti mund të bëhesh ministër, edhe një shqiptar mund të bëhet ministër. Ja, veç kanë filluar për shembull, edhe ju atje në Londër Tazam e keni kryetarin e qytetit është me prejardhje migrant, ashtu, është musliman. Mandej ka edhe shumë lorda, ka edhe figura tjera të politikës që janë musliman me prejardhje, faktikisht me origjinë janë nga jashtë Britanisë. Edhe këtu në Zvicër tash kanë filluar në të njëjtën kohë, pra shumë kemi në për institucione të ndryshme. Mandej shikoni, vetëm analizoni. Do të thotë erdhën shqiptarët këtu në Zvicër. Por sot në kombëtarën zvicerane, lojtarët më të mirë janë shqiptarë realisht. Si arritën ata? Do të thotë shfrytzuan atë që u dha këtu. Normalisht luajnë për kombëtarën zvicerane, por janë shqiptarë dhe mburen me atë që janë shqiptarë, edhe e treguan se ne mund të arrijmë. Do të thotë ne nuk duhet ta mbyllim në atë kuptim diapazonin ton, se kemi shkuar në perëndim, nuk duhet ta kuptojmë kot se është fundi botës dhe tash e lam vendingjen tonë dhe mo nuk kthehemi, por e kundërta të mundohemi të shfrytëzojmë nga ajo që na jepet, nga mundësitë që ju ofron kjo shoqëri, të marrim sa më tepër gjëra të mira dhe pse jo pastaj të kthehemi dhe të ndihmojmë vendeve tona, të ndihmojmë adheut ton, të ndihmojmë shoqërisë ton me përvojat që i kemi përfituar pra në perëndim dhe të ndihmojmë që ai vend atje të lulëzojë si ka lulëzuar në aspektin material apo në aspekte tjera edhe shoqëria perëndimore. Po ashtu, kemi edhe shembuj tjerë nga historia islame, kur njerëzit të cilët e kanë lënë vendlindjen, kanë emigruar diku tjetër, pra po ashtu kanë përfituar shumë. Për shembull, e kemi rastin e hijretit në Medinë. Shikoni, kur shkuan muslimanët prej Mekës në Medinë, në Mekë e lanë çdo gjë. Domethënë i lanë shtëpitë, e lanë pasurinë, kështu me radhë. Medinë shkuan mund që e përdorim ne në gjuhën tonë me duart në xhepa, nuk kishin kur gjë. Çka kanë mund të marrin për ta ngarkuar në një deve ose ku diçka, pra ka qenë shumë pak. E tash, mirë po kur shkuan atje në Medinë, ata nuk ndajtën duar kryq, ata i treguan aftësitë e veta. U munduan të përfitojnë nga shansen, nga mundësi që jepte shoqëria atje. Dhe pastaj e kemi çka? Pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vjen Ebu Bekri radiallahu anhu. Pra shoku i tij me prejardhje prej Mekë faktikisht. Pra një muhaxhir, një emigrant. Kemi Hazreti Othmanin, një nga tregtarët e mëdhej, pasanikët e mëdhej. Edhe ai me origjinë prej Mekë e la vendin e vet, shkoi në Medinë, por ajo që shkoi në një vend tjetër nuk e pengoi që ai ta zhvilloi biznesin e vet, që ai ti tregoj aftësitë e veta, që ai të ecë para në këtë drejtim. Do thotë kjo nuk e pengoi. I shfrytëzoi mundësi që jepte faktikisht shoqëria e Medinës dhe nuk u ndal, nuk tha se unë lash vendin tim tashmë për mua ka përfunduar çdo gjë. Jo, u mundua çdo herë të ecë përpara. Dhe realisht u pa faktikisht se krahas asaj që e kalon faktikisht vendin e vet, përsëri ka punuar, përsëri ka dhënë kontribut, përsëri është ngritur në atë shoqëri ku ka shkuar. Ne mos ta harrojmë edhe një gjë. Edhe shqiptarët realisht jo vetëm në perëndim këto që janë ngritur për shembull futbollistë të njohur, sportistë të njohur e kështu me radhë. Por kemi ne edhe dietar të shquar. Për shembull, dietarët shqiptar veçanërisht të shquar në fushën e hadithit, shkencës së hadithit, Abdul Qadir Arnauti, Shuaib Arnauti, Vebi Sulejman Gavoçi, Nasiruddin Albani, edhe shumë dietar të tjerë po ashtu. Pra shqiptar,
se e lanë vendin e vetë, se shkuan atje, ata nuk u humbën, por në të kundërtën i derdhën aftësitë e veta, pra afinitetet e veta, dhe arritën grada të larta në shkencën e hadithit, që atë i kaluan edhe vetë dietarëve të vendit realisht. Emrat e tyre u shënuan me shkronja të mëdha në historinë dhe në analet e historisë së hadithit. Do të thotë ajo që ishin shqiptar dhe që ishin me origjinë nga Ballkani dhe ajo që e lanë vendin e vetë dhe u transferuan atje, nuk i pengoj që ata ta japin mundin dhe kontributin e vetë dhe të arrijnë sa të mundën lartë. Do të thotë ne si shqiptar këtë e kemi të përfitojmë dhe mos të ndalemi. E kemi treguar në shumë raste. Kemi treguar, do të thotë, edhe në shkencat islame, kemi treguar edhe në sport veçanërisht, po ashtu, po edhe në fusha tjera. Dhe kjo nuk duhet të jetë pengesë, do të thotë ajo që emigrojnë njerëzit, ajo që largohen, ajo që shkojnë, sepse ne themi, është shumë mirë të rinë në vendlindje dhe aty ta zhvillojnë vendlindjen mirë, po edhe nuk mund të ndalim proceset, por atë pra themi se bila atëherë t'u japim këshilla, të mundohemi të themi se si musliman kemi shembuj nga historia islame, se edhe kur ke shkuar në mërkim apo në një vend tjetër, ti mund të bësh shumë, mund të përfitosh shumë, mund të arrish shumë dhe nuk të janë mbyllur pra rrugët në asnjë mënyrë. Fundit e gjithë toka është e Zotit pra. Ne jemi prej toke dhe toka është e Zotit. Dhe kudo që të shkojmë ne nuk dalim nga toka e Zotit. Çdo herë jemi në tokën e Zotit dhe çdo herë jemi në vendin nga i cili ne burojmë, nga toka pra. Por ashtu është tek njerëzit tash normalisht se vendin ku lindin e quajnë vendlindje, vendin ku jeton bashkia e tyre etnike dhe gjuhësore e quajnë adeun e tyre, dhe në këtë drejtim ne pra duhet të jemi të lidhur përsëri me adeun ton dhe të rit tanë dhe në përgjithësi të gjithë ata pra që sot shkojnë në perëndim dhe shohim se me të madhe janë duke shkuar, bile duhet të përfitojnë, të shkojnë me qëllime shumë fisnike, që të përfitojnë nga ajo që ofrojnë shoqëritë perëndimore, të përfitojnë nga mundësitë që ata i ofrojnë dhe pse jo pastaj të kthehen, po edhe prej distancë realisht të kontribuojnë për vendlindjen e vet dhe të mundohemi pra të japim edhe ne kontribut të ngritet vendlindja jonë, të ngriten vendet tona, fal edhe kontributit ton, përvojave tona asaj që ne kemi përfituar nga qëndrimi pra në perëndim. Por atë i përmendëm këto shembuj me qëllim që të tregojmë se kjo ka bazë edhe në historinë islame, ka bazë edhe në mësimet islame realisht, dhe që të tregojmë pra se nuk duhet të jemi të atill që ta mbyllim atë diapazonin ton, nuk duhet të mendojmë se na shkon trit edhe u prish dynjaja tash, jo, por të mundohemi që të përfitojmë sa më tepër nga qëndrimi i rive tan konkretisht në perëndim, që pastaj inshallah kur të kthehen ti ndihmojmë, po edhe nga distanca bile ti ndihmojnë vendinjes së vet. Shikoni pra, kohët janë të ndryshueshme realisht, zhvillimet janë shumë të mëdha, hecet me hapa shumë gjigant tash në këtë kohë. Edhe shumë vende tjera të Evropës, për shembull Polonia, po edhe vende tjera, disa vende tjera, për shembull Portugalia e kështu me radhë, kanë ardhur në vendet e tjera të Europës, të punojnë në vendet më të ngritura, më të zhvilluara. Por me fuqien e tyre në Unionin Evropian janë kthyer përsëri. Për shembull, shumë polak janë kthyer në Poloni, shumë portugez janë kthyer në Portugali e kështu me radhë. Po pse jo në të ardhmen edhe nëse pra ndryshojnë gjërat, mund të kthehet edhe kjo rinia jon, këta të rinj tan, pra të kthehen përsëri në vendlindje dhe të vazhdojnë ta japin atë kontributin e vet, që përvojat të cilat i kanë marrë në perëndim përsëri ti derdhin pra në vendlindje, edhe kjo nuk duhet të përjashtohet. Ne duhet të jemi konstruktiv në këtë, pragmatik pra. Ajo që është, ajo që ndodhen, por ne s'mund ta ndërprejmë, por të mundohemi ti udhëzojmë fakt pra, ti u japim instruksione, ti këshillojmë si të përfitojnë nga pozita e tyre apo nga vendi ku ata janë, dhe inshallah për ato përvoja që janë shumë të afra në këto vende, veçanërisht Gjermani dhe në vise tjera, të mund pastaj ti transferojnë përsëri në vendlindje. Dhe kjo shihet pra qartë. Jusufi alayhis salam u bë ministër.
nuk ishte në vendin e vet kur u bë ministër. Ebu Bekri radiallahu anhu u bë kalif, ai nuk ishte në Mekë kur u bë kalif, ishte në Medine. Othmani radiallahu anhu, edhe kalifu, edhe pasaniku i madh, biznesmen i madh, nuk ishte në vendlindjen e vet, në Mekë, ai ishte në Medine. Pra, krejt këta nuk ishin në vendlindjen e vet, ishin diku tjetër, po kjo nuk i pengoj që ata të japin mundin e vet dhe të përfitojnë nga ajo që ofron shoqëria e atjeshme. Kjo pra në pika të shkurtra do të ishte ajo që desha sonte pra të ndajmë bashkarisht këtu në këtë emision inshallah dhe të jetë e dobishme veçanërisht në këtë kohë kur jemi të vetëdijshëm të gjithë dhe shohim se me të vërtet një pjesë e madhe e të rive tanë pra janë duke shkuar pra në Gjermani dhe në vende tjera evropiane, si ta shfrytëzojmë qëndrimin tonë në këto vende që të përfitojmë nga ajo që ofrojnë këto vende në kuptim të organizimit shoqërisë, të punës, teknologjisë, të rendit, sistemit e kështu me radhë dhe pastaj inshallah këto t'i kthejmë në vendet tona përsëri dhe t'i zhvillojmë dhe të kemi inshallah edhe atje një lulëzim siç ka në aspektin teknologjik, kështu të themi, po edhe material këtu në viset evropiane. Unë me kaq do të kisha përfunduar tash në studio nëse keni ndonjë pyetje shtesë ose eventualisht ndonjë inkuadrim nga ndonjë ndjekës, inshallah jemi në gjendje ta vazhdojmë bashkë bisedimin. Allah që përbleft vendi për këtë përmbledhje është të mirë dhe të thukur mirë. Atëherë pra ju lajmëroj gjithë juve që po na ndëgjoni që mund t'i dërgoni pyetje të juaja, ashtu siç edhe i keni dërguar tani më disa, por para se të marr këto pyetje me shkrim, nga se ne po transmetohemi edhe në TikTokun tim live pra shpëtim si Arina, atëherë do të kisha marrë një pyetje që vije nga një motër jona Maria, thot si me krahasu vitin 600 me 2025 në raport të më hënën me rinin dhe jetën dhe kështu, dhe merr shembull ajetin kuranor i cili flet për martesa me të reja, madje edhe ato siç janë ato femrat të qenë as të reja sa që as cikli mujor nuk u ka ardhur akoma, dhe është fjala për ajetin në surën Talaq, ajeti 4, i cili thot në përkthim shqip thot e ato nga gratë tuaja të cilave u është ndërprer cikli mujor, nëse nuk e keni ditur, pra koha e pritjes së tyre është 3 muaj, e ashtu edhe ato që ende nuk kanë pasur menstruacion. Tu në gjuhën arabe është wallahi lam yahidn. Dhe tash kjo zonja këtu po i referohet që kjo lam yahidn ka kuptimin femrat që janë nën moshë, domethënë në as të reja sa që nuk u kanë ardhur akoma menstruacionet. Dhe pastaj vazhdon ajeti të ndërkaq për 7 zënat, afati i pritjes së tyre është derisa të lindin, e kush friksohet Allahut, ai ati ja lehtëson punën. Pra brengën e ka se si është lejuar, si e lejon Islami të martohen me fëmijë. Ndoshta kjo është jashtë temës, mirë po e ka marak këtë lloj pyetje, prandaj edhe ja plotësova dëshirën këtu. Po, shikoni, spari njerë do të ndalemi për krahasimet ajo që tha, se me të vërtet ngelemi në këtë çështje që jemi duke diskutuar, që t'jetë dale tema faktikisht më e pasur realisht, për atë çka e kemi nisur, se është një temë shumë e rëndësishme që na takon gjithve, edhe musliman, edhe jo musliman, faktikisht, veçanërisht neve shqiptarë me trit tanë që e kemi, unë do të kisha preferuar faktikisht që ndalemi në këtë. Kjo që tha do të thotë se si mund të krahasohet viti 2025 mat. Shikoni, mund krahasohet shumë. Në pyetje është thelbi nëse kuptohet,
përfitimi nga mundësitë e vendit. Kjo është. Dhe këtu s'ka vite. Është viti 2000, 3000, 1000. Ti do të thot poenta është që të përfitojmë ne nga mundësitë të cilat i jep vendi. Dhe kjo është poenta e jonë me tri tanë që i këshillojmë. Do të thot, bile sot mundësitë janë shumë më të mëdha, mundësitë janë shumë më të disponueshme. Për shkak se jetojmë në një kohë kur nuk ka, kështu të themi, kufi qarkullimi informacionit. Dhe nuk kemi dogana për mendimet edhe të arriturat realisht. Dhe jemi në një kohë kur mund të përfitojmë shumë, për atë poenta thelbi i çështjes është që ne të mundohemi sa më tepër ti udhëzojmë të rinjtë tanë, t'ua tregojmë të rinjve tanë se ajo që transferohet në perëndim nuk është fundi i tyre si njerëz në këtë drejtim. Dhe pa marrë parasysh çfarë kohë vjen dhe cili vit është, të përfitojmë nga ajo që na ofrohet. Bile në këtë kohë tash mundësia është shumë më e madhe që edhe vendlindja të përfitojnë se sa në kohën e Jusufit a.s. Pse? Sepse komunikimi, pra mjetet e transportit janë më të disponueshme dhe mund të shkohet të vjet në vendlindje më tepër shumë me lehtësi shumë më të madhe. Dhe kjo na bën neve që edhe atë përvojën tonë ta derdhim jo vetëm në vendin ku jemi, por realisht edhe në vendlindje. Pra këto gjëra na bëjnë që ne të flasim për këtë çështje dhe mundësitë e dobisë, mundësitë e të arriturave, mundësitë e barqjes së përvojave janë shumë më të mëdha sot se sa atëherë realisht. Edhe ne sot duhet t'i marrim ata shembull kur Jusufi alayhis salam këtë ka arritur në atë kohë të atëhershme, që ka qenë shumë e kufizuar në këtë drejtim, që ka qenë realisht transporti apo qarkullimi prej një vendi në vendin tjetër ka qenë shumë i rëndë, është bërë me muaj, për shkak se ka qenë është bërë përmes deveve, kuajve kështu me radhë. E sot kur ne për një orë apo për 2 orë jemi në vendlinjen tonë përmes aeroplanit, nuk diskutohet se kjo çështje duhet të diskutohet, pra të debatohet shumë më tepër. Mendoj se krahasimi ka vend çdo herë dhe shembujt të cilët i ka përmend Kurani janë të rëndësishëm nga ky aspekt, nga thelbi i krahasimit. Pra, esenca është se edhe ai që është në një vend të huaj mund të arrijë. Dhe këtu nuk kanë dallim apo nuk ka rëndësi se cili vit jemi. Bile në kohën tonë vetë realiteti, ajo që shqiptarët kanë arritur, flas për shqiptarët konkretisht tash, se kemi edhe tjerët për shembull, arabët, Tazam, Muhammed Salah, një lojtar shumë i njohur, që nuk është britanes, është egjiptas, ose X tjerë pra, shumë radhë. Do të thotë në Francë veçanërisht mandej, me origjinë nga Algjeria, Tunizia, Maroko, shumë radhë, po ashtu kanë arritur shumë. Do të thotë, kjo çështje duhet të diskutohet dhe duhet të bile së pari, më së paku të rive tanë, të tregohet se transferimi nga vendlindja në Gjermani ose në viset tjera të Evropës nuk është fundi i juaj, por duhet ta dini se arrihet edhe atje dhe duhet mundoheni të arrini sa më tepër, duhet të përfitoni sa më tepër dhe të ktheheni pastaj apo edhe nga distanca bile vendlindjes t'ja transmetoni këto përvoja të cilat ju i keni përfituar. Dhe në këtë drejtim pra nuk mba që të themi se si mund të krahason viti shumë përpara edhe ky vit. Po, bile tash është shumë më i disponueshëm dhe duhet të bëhet me të vërtet një krahasim i mirë dhe të merren mësime edhe nga ajo që na ka treguar Kurani për t'i motivuar të rinjtë tanë që të përfitojnë sa më tepër dhe të kthehen pastaj në vendlindje faktikisht dhe të mund që atë përvojë që kanë përfituar atje ta derdhin në vendlindje dhe t'i ndihmojnë edhe vendit vet që edhe ai të ngritet e të zhvillohet. Sa i përket pyetjes
kush janë ato që janë lam yahidn? Jo, shikoni, nuk ka të bëj me vajzat të cilat nuk kanë arritur ende kohën e menstruacioneve. Ajeti kuranor ka të bëj këtë me diçka tjetër. Pra duhet të kihet kujdes mirë konteksti se në çfarë konteksti përmendet. Nuk ka të bëjë çështja e martesës me ato të cilat nuk kanë arritur çështjen e menstruacioneve. Por ka qenë një traditë përpara, për shembull, që shpesh herë janë marrë vesh për t'i martuar bile, an kupton, edhe para se të arrijnë moshën e femrat menstruacioneve. Por jo që ajo të shkojë nuse, por e kanë dhënë fjalën faktikisht se kur do të arrijë atë moshën e pjekurisë, ajo pra do të martohet. Kështu që Islami nuk ka të bëjë dhe Kurani nuk ka të bëjë me martesën e vajzave të vogla, të cilat nuk e kanë arritur ende moshën e pjekurisë. Për çfarë arsye pra përmenden atëherë këto? Përmenden për të treguar edhe traditat që kanë ekzistuar në atë kohë pra. Sepse ajeti siç po e çek këtu thotë është cikli thotë ajo thotë nga gratë tuaja, të cilave është ndërprer cikli mujor. Nëse nuk e keni ditur, atëherë koha e pritjes së tyre është 3 muaj, e ashtu edhe ato që ende nuk kanë pasur menstruacion. Ende nuk kanë pasur menstruacion, pra për çka të presin ato? Shikoni, ato të cilat ende nuk kanë pasur menstruacione, ka mundësi që të jetë të cilat kanë shtyrje të menstruacionit, po nuk do të thotë se nuk kanë arritur moshën e pjekurisë. Në rregull. Pra atëherë kjo ajet pas ka të bëjë me ato që jo për ato që nuk u kanë ardhur akoma menstruacionet, por për ato që të cilët akoma janë në pritje pra ose janë shtyr me do të menstruacionet. Kemi edhe disa pyetje që do t'i marrëm me shkrim mirë, po a dha mundësinë atyre që janë në TikTok live nëse don të inkuadrohen atëherë hoxha ju ndëgjon. Shefkat, nëse ke ndonjë pyetje mund t'ja bësh hoxhës? Të pari, selamu alejkum për gjithë muslimanët dhe po ashtu dhe për ju, Allahu ju shpërbleft. Hoxhë nderuar, deshta një pyetje, çka thoni ju për këta kuranistët të cilët nuk ju besojnë haditheve dhe ne si ndëgjues të thjesht, a kemi të drejtë me bisedu me to apo jo? Faleminderit. Po, shikoni, do të thotë çështja e kuranistëve ka një lëvizje, apo ka disa njerëz të cilët thinen se vetëm Kuranin e ndjekin sipas tyre, ndërkaq nuk i marrin hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është një metodë e gabuar për shkak se vetë Kurani na uzon që t'i marrim edhe hadithet. Kurani famlar qartë në shumë ajete thotë nështroni Allahu të madhrishëm dhe po ashtu ndiqeni edhe pejgamberin e tij. Është e pranuar nga dietarët islam se burimet e të drejtës islam janë Kurani, hadithi, ixhmai, konsenzusi edhe kiasi, analogjia. Pra për të ndalemi në këto di burimet e para, Kurani dhe hadithi, është e pakontestueshme, pra me ixhma, me konsenzus mesin e dietarëve se hadithi apo suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është burimi i dytë i shariatit. Dhe në këtë drejtim, pra nuk mund të thirret dikush se vetëm Kur'anin e ndjek, se pikërisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është dërguar për të qenë shpjegues i Kur'anit famlar. Dhe për të folur realisht, për të diskutuar me kuranistët është mirë, nëse nuk ke bagazh shumë nga dijet fetare, nuk është mirë të futesh për shkak se mund të mendosh se ky di shumë në fakt edhe ti nuk mund të japish atij përgjigje, mund të jetë rezultati i asaj se nuk ke bagazh shumë në dijet islame. Pra nëse je i njohur ke njohuri në shkencat islame, pa problem diskuto, sepse mund çdo test të atij ta demantosh. Por nëse nuk ke, më mirë është ta udhëzosh te dikush tjetër që ka dije islame, mos futesh më atë në diskutim. Mund ta bësh edhe një pyetje shifkat nëse ke para se të marrim edhe pyetje tjera që kemi më shkrim.
Po, shpëtim, pyetja tjetër është kështu. Nëse xhamati falet me hoxha dhe hoxha në fund tregon se un kam qenë pa abdes, tash çka duhet me bëj xhamati? A duhet me u fal edhe një herë apo jo? Po duhet, po, nëse tregon se ka qenë pa abdes, atëherë duhet ta përsërisin namazin bashkë me imamin nëse janë fal pas imamit. A nëse hoxha ka shkuar dhe më vonë ja kujtuar, atëherë më nuk ka nevojë të kthehet, namazin e kanë tamam. Por nëse në moment i kujtohet faktikisht, duhet po ta përsërisin namazin se ka qenë pa abdes imami. Po atëre, por hoxhës kur do që ti kujtohet, ky e ka si individ apo? Ky ka boshtar. Po ai duhet ta përsëris hoxha në çdo moment, fitet për xhamatin. Nëse janë aty bashkë me hoxhan, edhe hoxha i kujtohet në moment aty sa pa abdes, duhet ta përsërisë namazin. A nëse shkojnë, kthehen, largohen xhamati, shkojnë, namazin xhamati e kanë tamam, ai duhet ta falë përsëri. Ju njoftojmë juve në TikTok që jeni, pra kur do të për juve që jeni në panel, momentin kur flisni më dëgjoni edhe në emision që jemi këtu me hoxhën e ndrojë. Kështu që nëse jeni të gatshëm me bë pyetje, atëherë mund të ngjiteni në panel dhe bën pyetjen me zonë e hoxhës. Përndryshe po shkojmë edhe me pyetjen e radhës që na ka ardhur këtu dhe siç po shifet, ka Musa Batatina thotë selamu aleikum. Po ata më bën një pyetje, është pak është temës edhe një herë, por thotë pyetja është se pse thirret ezani 2 herë në ditën e xumës, për namazin e xumës. Po, ezani në ditën e xumës thirret 2 herë për çështje praktike. Nuk është thirrur 2 herë, kjo më vonë është futur thirrja e ezanit 2 herë, për shkak se kur është zgjeruar qyteti i Medinës, me thonë është zgjeruar dhe kur është thirrur ezani vetëm 1 herë, shpesh herë njerëzit kanë qenë edhe jashtë shtëpive të tyre ose kanë qenë në për punë të ndryshme që kanë punuar dhe kanë pasur problem ta mbrijnë namazin. Kështu që futet 2 herë ezani parë ka qenë të tërhiqet vëmendja apo vërejtja se është afruar koha e xumës që ta lënë punën e tyre mos u ike namazi xumës. Kjo ka qenë vetëm një lloj vërejtje, një lloj paralajmërimi pra për ata se namazi xumës është afruar, kështu që lënja punën e hesin në xhami. Sepse kur hipën imami, do të thotë në mimber, edhe kur është thirrja e ezani, vetëm një ezan që ka qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, problemi ka qenë se atëherë nuk ka qenë shumë e madhe Medinja dhe njerëzit kanë qenë afër, aty kanë ardhur me të shpejt. Por kur është zgjeruar dhe kur janë larguar njerëzit nga xhamia në atë kuptim se kanë shkuar në përvizë të tjera, atëherë do të thotë është paraqitur edhe nevoja për ezanin e ditë që a thirr para ezanit të zakonshëm, me qëllim që ti lajmërojnë njerëzit se është afruar koha e xumës. Për këtë shkak vetëm është bërë ezani i parë. Allahu të shpërbleft. Ndaj të shkojmë me pyetjen e radhës që na ka ardhur për mjeteve të tjera. Njëra bile thotë doktor Bashkim të shumë të rinj në mërgim, ndihen të vetmuar, të humbur mes kulturave. A mund të jetë kjo vetmi një mundësi që njeriu të gjejë veten më afër Allahut, ashtu siç Jusufi alayhis salam e gjeti Zotin e tij në burg, domthonë larg të gjithëve, por një ashtu edhe Muhamedi alayhis salam i vetmuar në shpellën Hira që gjeti Zotin si i vetmuar. Po shikoni, kjo çështja e vetmisë realisht mund të jetë shpat me dite, mund të jetë që njeriu po t'i afrohet Allahu xhaleshahu të mendoj kështu me radhë, po mund të jetë edhe ajo që ndonjëherë edhe të devijoj. Realisht kur nuk ka dikë ta këshilloj, të gjendet afër atij kështu me radhë, pra është shpat me dite, por ajo që ne shpresojmë nga të rinjt tanë dhe nga masa e jonë e cila shkon në perëndim është që ata në fakt pra mos të ndjehen të vetmuar në atë drejtim, po të mundohen të gjejnë një shoqëri të dobishme. Tash ne nuk mund të themi se në perëndim nuk ka ku të shkojë muslimani. Shikoni, muslimanët sot në perëndim kemi xhamia plot. Jo vetëm shqiptarëve, edhe të tjerëve. Dhe ai që dëshiron të mbrohet, ai që dëshiron që ta gjej veten e vet, mund ta gjej pra. Edhe jo i vetmuar të jetë. Sepse çdo kund gjen vëllezër të vet, gjen besimtar, gjen xhami ku ai nuk do të ngjehet edhe i vetmuar dhe do të jetë një lloj satisfaksioni për to. Por po
Mund që jetë edhe kjo pak që ai kur e ndron ambientin, edhe kur mbillet ashtu, themi në banesën e vetë kështu me radhë, po edhe të mendoj, po edhe ti drejtohet Allahu xhaleshanu, por edhe ta shef se jeta i ka ato fazat e veta të ndryshme, jeta i ka baticat edhe zbaticat e kështu me radhë. Shpërblet. Shkojmë te pyetja radhës, thotë shpesh në mërgim njeriu ndjen mall edhe trishtim për vendin, familjen edhe fenë. Si mund të kthehet ky mall në një forcë shpirtërore që afron me Zotin në vend që ta dobësojë? Shikoni tash mundësia, edhe pse njeriu gjendet pra larg vendinjes së vet, megjithatë mjetet e komunikimit e kanë bërë vetën. Edhe unë mendoj se në këtë drejtim ai mund edhe të përfitojë shumë nga ajo që gjendet ndoshta larg, edhe ka kohë të merret edhe me lexim, po ka kohë edhe të përfitojë nga rrjetet sociale, ka mundësi të përfitojë nga mjetet e komunikimit në kuptim të ngritjes së vetvetes dhe të forcimit të lidhjes së tij me Allahun xhaleshanu. Pra krejt këto mund t'i vënë në shërbim të të mirës, krejt mvaret ai nga do të orientohet. Tash mvaret prej vetë personit kjo. Mundësitë sot janë, por vetëm varet se ai si do t'i përdore këto mundësi. Por atë them çdo herë se megjithatë nuk duhet të ndahet nga ajo që kanë ofruar shoqëritë këtu në Perëndim në drejtim të muslimanëve flas. Xhamit, po edhe shkolla në shumë vende ka shoqëri realisht, ka rrethe të muslimanëve ku ai mund të përfitojë shumë edhe në aspektin fetar realisht. Nëse don të jetë për atyre të cilët mundohen që ta gjejnë veten e vet, nuk ngriten e nuk dëshirojnë pra që të humben në atë vend ku kanë shkuar atje. Për shkak se ne edhe në Perëndim këtu kemi, fal Zotit, plot i kemi xhamit. Nuk është se jemi këtu edhe tash njerëzit që janë të humbur. Jo, ti sot sheh në për marketet ndryshme, në për rrugë, femra të mbuluara, shef musliman duke dalë prej xhamiesh e kështu me radhë, thotë e gjen veten e veten tënde nëse ti dëshiron. Krejt varet prej teje nga je ti disponuar dhe orientuar që të shkosh. Nga Gimi Vishi kemi një përshëndetje, thotë selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu zbukuroft imanin, wa alaikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vllai dashur, Allah të shpërblet aty për lutjen dhe gjithashtu njëta lutje shkon edhe për ty. Po që do të bëj një pyetje këtu, më kështu, është pak edhe kjo është jashtë temës tonë, mirë po lidhet me pyetjet më hershme që u bën. Lidhet me kuranistët. Sa do të kenë sukses ata të cilët bazohen vetëm në të kuptuarit e tekstit bukval nga vetvetja e tyre pa ndihmën e ose të hadithit ose të juristëve islam për ta kuptuar ajetin kuranor, sepse pikërisht sikur e cituam pra ajetin kuranor i cili flet për ato në surën Talak ajeti 4, po cili ishte që flet për femrat e cilat akoma nuk kanë ardhur të menstruacionet. Nëse lexojnë bukvalisht, sikur që në këtë ajet që ato po bien më njëherë poshtë të kuptimi i tyre, cili është rreziku që ato mund të përfundojnë në atë rrezik duke shkuar kështu në mënyrë tekstuale pa ndihmën e haditheve apo pa ndihmën e juristëve islam. Duke menduar se ata janë aq të ditur sa që një herë lexojnë edhe e kanë kuptuar më një herë dhe kështu e thot Kurani. Kurani ka mundësi të kuptohet shumë qartë në kuptim të asaj të udhëzimeve që i jep, se të udhëzon nga e mira. Në këtë drejtim, Kurani është i qartë shumë. Do thotë nuk ka këtu filozofi. Ta tregon rrugën e drejtë, mund çdo njeri ta kuptojë nga duhet të ecë çka është e mirë e keqja. Por kur janë pjeqet detajet, kur janë pjeqet dispozitat, nuk mund t'i thirrësh vetëm në një ajet. Spari duhet ta dish gjithë Kur'anin përmend, që të mund t'i lidhish ajetet, mos vish kundërshtim njëri ajet me tjetrin ajet. Kjo është e para. E dyta mandej, duhet shohësh se a kemi në traditën profetike, a kemi në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam diçka që e ka shpjeguar ai një ajet të caktuar. Ose eventualisht mandej kthesh shokët e tij, sahabët. Po ashtu edhe dietarët në përgjithësi, çka kanë thënë? Kërkohet edhe njohje gjuhës arabe. Kërkohet njohje e shkaqeve të shpalljes të Kuranit të kështu me radhë. Nuk është lehtë ti thuash, unë vetëm Kuranin do ta marr dhe u kri puna. Jo, kërkohen edhe njohja e këtyre fushave tjera për të mund të
formësosh, do thot një të kuptuar të qartë. Ndërkaq, nëse ti shkon vetëm me kokën tënde tu mendu se mu mjafton kjo, ajo nuk është frikdhënëse dhe asnjëherë dhe as që e ka bërë ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por atë dhe Zoti në Kur'an thot ju keni në pejgamberin shembullin më të mirë. Shembulli më të mirë është edhe në mënyrën se si e ka zbatuar ai atë që e ka lexuar në Kur'an dhe se si e ka shpjeguar po ashtu atë. Për atë pra duhet të merren mendimet e dietarëve, duhet të kthehemi në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për ta kuptuar si duhet Kur'anin, e jo të thirret dikush vetëm unë e marr vetëm Kur'anin edhe u kri puna ime. Jo, ajo nuk është e tillë, se Kur'ani dihet sa ajete ka. Ato janë të kufizuara, por duhet të thesh edhe në praktikën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në të njëjtën kohë edhe shpjegimet e dietarëve të cilët kanë arritur në ato përfundime përmes analogjisë kështu me radhë. Problemi të këta është se unë për vetën, pash personalisht është këndvështrimi im, nuk i shoh se si ata mund t'jenë të drejta quajnë veten musliman përderisa e mohojnë një shtyllë do të themelore të fesë që është pra i dërguari Allahut pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ata thonë e besojmë pejgamberin mirë, po thjesht e besojnë vetëm në ato momente kur ai ka qenë në rolin e transmetuesit të fjalës Allahut. Dhe nuk e marrin as pak as sunetin e tij, as fjalën e tij dhe të këshillën e tij, por as edhe preferencat e tija. Edhe pa pritmas thonë, po ja, si ta marrëm një këshill prej një personi i cili është martuar me një 9-vjeçare. Si mos tyre 9-vjeçare. Shiko këndaj, kështu do të thotë, kjo çështja edhe pyetja që të thotë ato të cilat nuk kanë arritur moshën e menstruacionit shumë radhë. E para, për martesën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me Aishën radiallahu anha, nuk është se gjithë dietarët thonë se mosha e saj ka qenë 9 vjeçare. Se nuk ka thënë pejgamberi se ajo ka pas 9 vjet. Nuk ka thënë pejgamberi. Kuptoni? Ka dallim. Për fjalë Aishës vet. Ajo ka thënë për veten e vet. E tash ajo a ka mund gaboj, a ka mund ta dije vitet e veta, edhe këtu është pjesë tjetër. Nëse analizohen disa transmetime tjera që kanë të bëjnë po ashtu me vitet e saj, duke i krahasuar pra, del se mosha e saj thuhet se ka qenë 18 vjeçare dikun. Por është puna që këta nuk kanë, ndoshta edhe mos ta thënë ndonjë fjalë, ndoshta edhe nënçmues apo diçka, por thjesht nuk e kanë kapacitetin të analizojnë më shumë, thjesht janë bukualista. Kjo është e çështje, kjo është shiko, mandej çështja tjetër është, unë vetëm di si pjesë. Hazreti Aisha, a ka pasur baba? Ka pasur ajo baba? Pse këta janë më të interesuar ose këta më tepër u dhem Hazreti Aisha se sa babait të saj. Ajo ka pas baba. Babai i saj nuk e ka martuar atë fëmijë. Nëse nuk ka qenë një tradit të zamë në shoqëritë e atëhershme. Do të thotë, ajo ka pas familje. Ka pas kush është për kujdes për atë. S'ka nevojë këta të do me thonë të shqetësohen për atë gjë. Ajo ka pas babain e saj. Mandej duhet shihet pak se në atë kohë edhe në shoqëritë atëhershme si kanë qenë vajzat, sa kanë qenë të zhvilluara. Dhe si ka qenë çështja, ka qenë çështje e pranuar apo jo e pranuar shoqërinë atëhershme. Se ne çdo gjë dëshirojmë me standardet e sotme ti masim, kupton? Po nuk maten ashtu gjëra. Se ka shoqëri që disa gjëra kanë qenë ndryshe, janë parë, disa janë parë ndryshe. Dhe ka qenë çështje e pranimit të asaj në shkallë gjërë shoqërore të asaj gjëje. Por sidoqë qetë, pra, nuk kemi të bëjmë me një shkelje të drejtave të fëmijëve, sepse shumë transmetime tjera flasin realisht se mosha e saj nuk ka qenë 9 vjeçare. Dhe thash edhe një herë, disa thonë po në Buhari. Çka në Buhari? Në Buhari nuk ka thënë pejgamberi alayhis salam. Buhariu e ka përmend një transmetim të Hazreti Aishës. Kuptoni pra, ka dallim.
Po, dhe ata shkojnë e marrin vetëm atë transmetim, nuk e marrin atë transmetim në rrjedhën e shumë transmetimeve të tjera. Por atë do të thotë nuk është e drejtë dhe nuk ka në rregull që vetëm thuash se Buhariu e ka përmend, po e ka transmetuar, por e ka transmetuar si thënie të Hazreti Aishës, jo si thënie të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka thënë pejgamberi se jam martuar me atë në moshën 9 vjeçare. Kuptoni, kjo pra duhet të jetë ba. A fjalët e njerëzve, njeriu edhe gabon, njeriu edhe ka mund të japë një vlerësim të gabuar, ka mund gabimisht të ketë llogaritur gjërat, edhe kjo është. Po morëm edhe një pyetje pra nga TikToku, pra nga i njëjti person, por Shefketin e morëm nëse do të bësh pyetjen e fundit për këtë emision, Shefket. Po. Të ishte rreth temës së kuranistëve, me qenë se Muhamedi alayhis salam ka shkuar në Qi me kafshën burak dhe ata të cilët nuk i besojnë kësaj gjoje, kur besoj që dhe lidhet me një ajet kuranor ku thot Allahu na i pat ju argumentet tona. Çka mendon hoxha për këtë gjë, nëse ka mundësi? Shikoni, do të thotë spari njerë për çështjen e kuranizve, Kurani na urdhëron që ta ndjekim pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe thotë wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu. Atë që jep pejgamberi, merrni dhe atë nga ajo që u ndalon ai ndalohuni. Do të thotë ndjekja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk është thjesht dëshirë e jona në atë kuptim se neve na kujtu ta ndjekim pejgamberin. Është urdhën i Kuranit famlar. Edhe kuranistët duhet të jenë ndjekësit më të mëdhenj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur themi ndjekësit, nuk kupton edhe fjalën e tij, edhe veprën e tij, edhe miratimin e tij. Por atë mendoj se kjo çështja e kuranistëve është ikje nga përgjegjësia që dalin faktikisht prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si do tregoj ai me Kur'an se duhet ta falet drekën 4 rekate për shembull. A mund ta tregoj atë me Kur'an? Ku është në Kur'an se dreka duhet falet 4 rekate? Nuk ka, se i qindia 4, se akshami 3 rekate. Nuk ka kështu. Kuptoni pra, do të thesh në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ata mund të thojnë mastanena, po thjesht nuk ka dhe ashtu namazin që bën ju, sepse po na thojnë ditë për ditë. Ju keni shtu namazin se realisht kjo nuk është në Kur'an. Prandaj edhe këtu kemi atë problemin që ata janë tepër bukbal dhe nuk shohin për te hunë, siç po shoh. Shiko, për këtë çështjen e kësaj, do të thotë duhet me u përgjigj ashtu si përmendet një rast prej Imam Shafiut radhiyallahu anhu, se nuk përmendet në Kur'an, ka thënë. Shkon dikush edhe i thot mirë, se ka çdo gjë në Kur'an, thot në Kur'an është se për shembull sa buk bëhen tazam, sa kilogram miell duhen, për shembull prej njithes mielli sa kilogram buk dalin, si shembull. Thot po, si nuk gjendet në Kur'an, thot vetëm nesër e du të jap përgjigjen. Edhe shkon taj mullinxhiu ose taj bukpjeksi atjen edhe pyet, thot prej njithes mielli sa buk thot mund dalin bëhen, a kupton? Edhe ai thot po, thot dalin kaq buk, edhe nesër më jep përgjigjen. Thot si kështu? Po ku në Kur'an thot edhe unë e lexoj Kur'anin, pse ti e ke gjetë unë se kam gjetë? Thot po Zoti në Kur'an thot fes'elu ehle dhikri in kuntum la ta'lemun. Nëse nuk e dini diçka, pyesni ata të cilët e dinë. E ata të cilët e dinë nuk është vetëm aspekti fetar, janë të gjitha fushat. Për këtë unë shkova e pyet atë buk pjeksin ose atë mullinxhiun që e bluan mielin, e pyet edhe më dha përgjigjen. Këtë drejtim çdo gjë është në Kur'an. Pra edhe themi se në Kur'an është kjo se Kur'ani na thotë që ta ndjekim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Është problem. Po morëm edhe dy pyetje të fundit, ndoshta për sa personte. Si mund të kuptoj rinia se pas çdo humbje apo vonese fshihet një plan i urtë i Allahut, ashtu siç Yusufi alayhis salam nuk e kuptoj më njëherë pse po përjeton të gjithë atë rrugtim. Po duhet rinia në këtë drejtim të ketë të qasë çdo gjë që ndodh e ka urtësinë e vet. Por rinia ajo që është e rëndësishme këtu është që ajo duhet të jetë aktive në këtë drejtim. Ajo duhet të jetë aktor, jo vetëm shikues. Për shkak se Yusufi alayhis salam ishte aktor vet
Pra ishte pjesë asaj që ndodhi. Edhe rinia jonë duhet të di se kur gjë nuk ndodhen jashtë vullnetit të Allahu xhaleshanu. E ka urtësinë e vet, e ne duhet të jemi bartës të asaj që Allahu xhaleshanu pra e ka urtësi të vetë. Ne jemi ata të cilët e zbatojmë dhe në këtë drejtim duhet të jetë e bindur se çdo gjë që ndodh pas saj Allahu xhaleshanu e ka urtësinë e vet, por ne nga ana jon duhet të japim mundin që ajo urtësi Allahu xhaleshanu pra me të vërtet edhe ne ta kuptojmë dhe ta zbatojmë në jetën tonë dhe të nxjerrim mësime nga urtësia e tillë e Allahu xhaleshanu, se nuk ka dyshim se çdo gjë ndodh dhe është urtësia e Allahut të Madhërisht. Por ne duhet të jemi ata të cilët do ta kryejmë punën tonë, angazhimin tonë, kontributin tonë, rolin tonë do ta kryejmë. Nuk do të jemi vetëm shikues, por do të jemi aktor në atë që ndodh. Vazhdojmë tash me pyetjen e radhës. Kur çdo gjë duket e mbyllur, si mund të ndesin dritën e optimizmit, siç e bëri profeti alayhis salatu wasalam në shpellën e Thaurit kur I tha Abu Bekrit, mos u trishto se Allahu është me ne. Bindja jon pra se kuri muslimani nuk duhet ta humb shpresën dhe se çdo herë Allahu xhaleshanu është ai I cili në momentet më të rënda ta zgjat dorën e ndihmës, është shtytësi më I madh I kësaj drite e cila duhet të ndizet në shpirtrat tonë. Si besimtar kemi mbështetje të plot në Allahun xhaleshanu dhe besojmë çdo herë se kuri nuk mund të ndodhe që dyert të gjitha të mbyllen, por ndodhin sprova në jetë dhe ajo që ndodhen është sprovë. Nëse kuptojmë jetën kështu si sprovë, atëherë ne do të arrijmë të kalojmë këto sprova dhe të kemi mbështetje në Allahun xhaleshanu se ditët që të vinë në vazhdim do të jenë të ndritshme. Nëse jetën e kuptojmë kështu pra, do të arrijmë diçka, por nëse jemi pesimistë në këtë drejtim, atëherë vetëm mund të ngarkojmë veten tonë edhe me ngarkesa psikologjike të cilat në fund do të përfundojnë me ne në gjendjen më të rëndë edhe shpirtërore, edhe psikike, po edhe të ndonjë karakteri tjetër realisht. Atëherë, kemi edhe disa pyetje që na kanë ardhur më në fund, mirë po mos me të marr kohë sepse tash pothuajse shkoj 1 orë 13 minuta gati. Mos me të marrë edhe ty më shumë kohë atje. Nëse ka mundësi në pak fjalë të shkurta me bë përmbledhjen e gjithë të asaj temës tonë dhe cili ishte mesazhi thelbësor I temës që kishte sonte, pavarësisht se pyetjet që u bën nuk kishin interes temës, por pyetjen u bën në interesa ndoshta edhe të epshit të tyre, të nxitimit të tyre, siç është zakonisht edhe tek shumica e shqiptarëve, ashtu që rrallëherë bëjnë pyetje rreth temës, po bëjnë pyetje rreth asaj se si të bëjnë një pyetje diçka më të çuditshme, më që e nxen hoxhën ngushtë e kështu, edhe me ditën se a është hoxha mashtrues apo jo, janë këto termet e mediave që po sillen. Mirë po, ato ne I lejmonësh edhe nuk ju tregojmë shumë vëmendjen e rikthejmë prapë tek temat që I kishe pra dhe të rinia, mërgimi dhe optimizmi. Po shikoni, mesazhi I kësaj ligjërate ishte që rinia jonë, e cila në kohën e fundit veçanërisht është më të madhe duke u transferuar në perëndim, duke shkuar në mërgim, pra duke lënë vendin e vet. Nuk duhet të mendoj se kjo është fundi çdo gjëje, por duhet të jetë e përgatitur në atë mënyrë që të përfitoj sa të mundet sa më tepër në vendin ku është. Të përfitoj nga përvojat e atjeshme, nga ajo që ofrojnë shoqëritë perëndimore realisht këtë drejtim. Të absorboj sa më tepër njohuri, përvoja dhe çdo gjë tjetër dhe pastaj inshallah me shpresë se këto që I ka përfituar në këto shoqëri të ngritura të zhvilluara, ti kthej mandej në kuptim pra në ato gjëra që janë të dobishme për njerëzimin dhe shoqërinë në përgjithësi, ti kthej ato përvoja dhe të bëj inshallah që edhe vendlindja të përfitoj nga ajo që ai ka arritur të thith edhe të absorboj në perëndim. Ky ishte mesazhi dhe të mund të arrijë realisht, për shkak se Kurani famlar na ka treguar se jo vetëm në vendin
tënd njeriu, në vendin e vet njeriu mund të arrijë. Mund të arrijë edhe në vend tjetër, na ka treguar rastin e Jusufit alayhis salam. Por atë pra mund të arrish edhe atje ku punon, jepja hakun punës, mundo të shfrytëzosh mundësitë që të jepen, shanset që të jepen, që të ngritesh lart, po në të njëjtën kohë mos haro se me ato përvoja atje ka arrit atje, pse jo ta derdhish edhe në vendinjen tënde dhe të kthehesh me tërë atë bagazh të madh, me atë pasuri të madhe dhe po ashtu të investosh pra edhe në vendinjen tënde që të mund ta zhvillosh. Ky është mesazhi të cilin ne deshëm ta japim përmes kësaj ligjërate. Marr parasysh momentumin në të cilin gjendemi. Mirë, atëherë pra mbase edhe pyetjet do të thuaj se i përfunduam ashtu dhe pasaj përmbylljet tënde që e bone nuk më na mbetet më shumë të themi vetëm se lutem Allahun e Madhërisëm që të shpërblej ty edhe gjithë hoxhallarët e drejtë të cilët thrasin në rrugën e drejtë, të cilët thrasin në shtimin e besimit në Allahun e Madhërisëm dhe në pasimin e rrugës të dërguarit ton Muhamedit alayhis salatu wassalam, ashtu siç e tha, siç e veproi dhe në bazë të preferencave të tija. Allah e shpërbleft është për mundin dhe atëre me kaq pra po e përfundojmë këtë emisionin ton Kandili i Diturisë me shpresë që deri në emisionin e radhës Allah t'ju jap gjitha të mirat, shëndet dhe lumturi në jetrat tuaja kudo që jeni. Mos harroni të na ndiqni neve në Facebookun ton, pra në profilin tim Shpëtim Sjarina, por gjithashtu edhe në dy kanalet tjera të YouTube-s Shpëtim Sjarina dhe kanali tjetër Radio Dituria Islame. Bëni subscribe për të parë dhe video shumë të tjera të radhës. Deri atëherë ju lejmë në mëshirën e Allahut të Madhërisëm. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.